mundësi një pyetje të cilën unë kam prit përpara asaj, do ta shqyrtoj më të tjerë, se jam duke lexuar këtë libër, duke mësuar. Unë të thonë kjo, pejgamberi tonë duhet një shpjegim kështu të mirë nga ana juaj. Përse pejgamberi i është ndaluar që të varri në nëzvet të bën dua? Po. Edhe më të pasi të marrësh përgjigjen e kamerë një pyetje tjetër. Po. Sot në hutbe nëse ke qenë, ishte një pjesë një ajetit që ka lidhe pikërisht me këta. Unë e tregova sot në hutbe sot al-Bekare, është një pjesë ajetit fundit të tregova, kur Allahu i madhruar i tregon pejgamberit se ja Muhammed, sado që do të mundosh ti me përcjell, me kumtu mesazhin hynor, kemë gjithë njerëz të cilët kërkojnë për ty diçka pazakontshme. Edhe në fund çka i thot o Muhammed, inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Ti të kemi dërguar Muhammed me hak. Nuk ka diçka rrend, ti ke realitet. Nëse e di që ke realitet, mos u tut tjerë çka kërkojnë. Je përgëzues dhe qortues, fala tusalu an ashabil jahim. S'kemu pyetje për banorët e zjarrit. Thuat se që kjo pjesë ajetit ti nuk do të përgjigjesh për banorët e zjarrit pse kam në xhenem, me zor do më në xhenem, s'do më pranu. Thuat se i dërguar Allah, kjo nuk e vërtet, po e përmendin komentatorët e Kur'an, pak tani mund të situatën, kinse i dërguar Allah shpesh ka thonë ja lejtë shari ma fa'ala bawi. Se kur ta di, çka të ndodh me prindërit e mi. Se kur ta di, çka të ndodh me prindërit e mi. Ka zbrit kjo ajeti pjesa, ti nuk do të pyetësh për banorët e zjarrit. Në fjalë se banorët e zjarrit. E bjen një komentator, hadithi nuk është saktë. Kinse kur e ka kinse Allah i madhruar ja ka ngjall prindrit pejgamberit, babën dhe nanën, e ata janë gjallë, i kanë besu pejgamberit dhe kanë vdekur. Mirë, por kjo nuk është saktë. Se ka ardhur hadithi që është i saktë, kur i ka parashtu pyetje ka thonë, njëri ja Rasulullah, ku e ka baba im vendin? Ka hesht pejgamberi Allah. Ku e ka vendin? Ka hesht. Ku e ka vendin? 3 tener, me sa duket kuptohet i ka vahi, ka thonë inna abi wa abaka fi nar. Baba jam, edhe baba jam në zjarr. E këta pra hadithe që ka shku, kjo hadith është i saktë, që kur i dërguar Allah ka shku me vizitu varrin e babës vet, ka kaq shumë. Transmetim sahabët e kanë pa, një transmetim dhe Aisha ka pa. Të transmeton shumë i duke qajtë. Po jam duke kaq se ç'kjo është varri i nënës time. To se kanë ditë e minës. Tha, erdha edhe kërkova me bë lutje që Allah i ta fali nënën, Allah e dërgoi Xhibrilin dhe më pengoi. Tha ja. Qëre, ti s'ki përgjithësi për banorët e zjarrit. Ose është ajeti i përgjithshëm, nuk i ka asnjë pejgamberit që të kërkojë dua dhe fale për banorët e zjarrit, edhe nëse janë nga të afërt e vet. Mi po, më la që ta vizitoj. Me vizitu mundesh, ama jo se lutja, rahmeti, falja, amnestia kërkohet vetëm për muslimanin. Për argumenteve se do mos kur të bëhet e qartë, se ka ditë, kur ka bëhet e qartë se është nga banorët e zjarrit, nuk lejohet me bë dua që Allah më fal. Tash më shpe thonë, hoxha, rahmetin e madhe ka. Po vera, rahmetin e madhe Allah ka, shumë ka. S'ka dyshim. Çfarë sfide ka qenë pejgamberi jonë? Me prindër banor të xhenemit afet. Po kjo nuk ka ndodhur vetëm me pejgamberin ton. Për shembull Ibrahim alayhis salam, baba ati Azeri në Kur'an. Ai ka prodhu puta. Ai organizoi djegjen e birit vetë. Ai ka qenë iniciator. Lut alayhis salam me gruajen e kështu me radhë. Po si të qoftë, në këtë çështje ka 3 mendime. Një mendim është tawakuf është. Thot, akoma këto kanë qenë prindët e tij në periudhën para arës islamit. Këto do të sprovojnë te Allahu. Është një mendim. Një mendim tjetër e prejn. Thot, jo, këto janë banorët e xhenetit. Duke se këto hadithe të cilat fare nuk kanë bazë hiç. Pala tjetër thot, jo, këto janë nga banorët e zjarrit, duke u mbështet me këto fakte dhe dëshmi. Nuk ka dyshim se argumenti më i saktë, më i fortë, më i dukshëm, nëse studiojmë formën akademike, po se prindet e tij janë në zjarr. Jo që na kena dëshirë me qenë zjarr.
Allah është më i madhnushëm, Allah është më i mëshirshëm, është më i butë, fal më bujar. Mirë pa Allahu çdo sen toleron, çdo sen amneston, çdo sen fal, çdo sen kompromis. Nuk ban kompromis me shirkun Allahu. Krejt e fal. Ndoshta dhe zinajen, alkoolin, kamatrën, vjedhjen. Shirkun nuk e toleron. Këtu nuk ban kompromis. As mos ja afro hiç. Argument: Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah nuk e fal dhe nuk e toleron shirkun, ortakllëkin. Pas kësaj, kujdu ja fal. Sa të ke fundit, xhenemi është kriju për këta komponent, për tauhidin edhe shirkun, për xhenetin. Për ç'kjo? Dërgimi pejgamberë, për çfarë është qëllimi final? Që më largu për shirkun. Këta nuk e toleron Allah. Se kjo është synimi i shejtanit shirku. Dhimbë sa nda dhimbët neve. Na më thonë, rrimi të grupat tret, është me mirë po, nëse bëjmë qasje akademike, me argumente dhe me fakte, na duhet më dorëzu, po ndryshe, ne nuk jena të bindur, sikur se na akoma e besona epshen. Për shembull, ka dhe nëse neve s'na do këtë mirë. Për na, për më kanë hakikat musliman, këta duhet një nështu argumenteve. E dini rasin me Omerin, këti du, ama vetëm ashtë nësë ti. Jo, kur të shiri se epshe, nuk e djek, akoma kena diçka dyshime, nuk kime hakikat nështrumë për Allahu Gjereshana. Të dish, ne du të me sjedh, më rëtullu më vërdis, ku vërdis e të argumenti, jo qefi jonë. Se për ndyshe ka shonë sa më në ba qefi, zot, se cilë në gjokëse tone ka një idhull, duhet me shembat idhullën. Dikush e ka baraktarizmin, dikush e ka mendjellësien, dikush e ka kryelartësien, dikush krenarien, dikush pasionin, dikush qefin, dikush inatin. Se cilë ka një idhull, në duhet. Kështu që, neve në dhimet krejt, po, agja ti, shikoj tash, agja e ti, agja e vend babës, agja ka sakrifiku, ka fliju, ati që ka ba agja e ti? Që muna me thonë, sfidë është për neve. Ja sot neve që cënot në deri Resulullajt. Sa për njerëzve janë besnik, me nejtë, me mbështet Resulullajt. Po, ishte në kalkulojnë e kuj diqka. A që ti, dhe se në gjallë ka më të një muja mamet, edhe pse jam nuk e fejnë të anë. është mërziti të gëllajt shumë, është më në qasët e vdikës, sahat vdikës. E bu Talib, thuaj la ilallah. Thuaj se me këtë fjallë ka me mbajt shumë këtë fjallë, edhe ka më kanë advokat, ka me dëshmu për Allahot. Mirë pa thëmë biko ki vishin i thëshin, e bu Talib, apo dërzosha, apo frigosha, apo e len fejnë atyve parve tona. Thatë, unë e pori fejnë të parve tonë. E është mërzit. Ka bët dua dërsa Allah i ka qërtu s'kat jo dua. E atër thot pejgamberi Allah, dënimi më të lehtë ka me pas e Bu Talibi në xhenem. Më të lehtë ky ka me pas. A dhe cëllë është dënim? Ka me vesh këpucët nga zjari, ka me vlu trumt. Ka me thonë, si kur se une, kur su dënej ka. Mirë për ata mirë, është dënimi me i pak. A i ka ndimu, i këto qërtë. Tash në duhet me parametrat fetare, duhet qka me peshu këtë gjanën. Në dhimbët, po e lojme në dorët Allahut, nuk e prejme, po thojme kështu, po thojme këtu, nuk e prejme, asë që nuk e bëjnë debat top tema, po thjesht argumentet kështu janë, e pe thojme, Allahu alime, Allah e dinë, bës mirë po, regulore, ajë cili banë shirkë Allahu Gjereshanu dhe kufër, dhe nuk pëndohet ka ja, Allahu në rujtë. Pa i cili ka të uhit, ka një shmërin e pasër, imanin e pasër, nuk e ka një los me shirkë, mirë po ka bo me ato defekte, gabime, shpresat një dit për ditve kë njeri, do të futën gjenet. Pa e dini me mjafton një vlerë, alhamdulillah, sot e bashkë apostova një fjallë, njeri ju kur zhjot më nëgjes, zdo të qast, du të me falendru Allahu në Gjereshana. Seve, du të me thanë më hamd Allahu. Pse? Se Allah në arrun gjdo moment, gjdo saat, gjdo qast, gjdo moment. Në arrun prej zemrës muslimanal, prej arterës mos më ndërprit, prej syve mos më qëru, prej veshve mos më shfërdhu, prej zdurve mos më paralizu. A nuk mjafton me thonë, elhamdulillah Allah ta. Pa e di se Allah i ka thonë Kur'an, rubbama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Qafirat ditë të kiametit kanë me po një skedë panoram, kanë me thonë në atë moment ku ta shohin, atë shpikon musliman. Kur është kjo? Kjo jetë është në suratul Hijra, ajeti 2. Kur banorte, kur muslimanët që kanë bërë gjuna dhe mëkate, Allah ka me fut zjarr edhe mi dënu për mëkate që ka ba. Kur do të futet, ati ka me pas qafira, mos besimtar. Kur do të futet dhe musliman, kanë me thonë mos besimtar. Edhe ju me nive bashka? Po ju në dunjo u lafdroj që qena besimtar?
Ma agnakum imanukum, çka ju pas ka sjellë dobi imani juve? Allahu kur ti ndëgjon këto fjalë, zemrohet dhe i thot me laçeve, merri këto çojte lumi, quhet lumi i haja jetës, që nga sa ato kur dënon kanë me gjurmat e zjarmit, te ai lumi s'ke më met asnjë gjurmë edhe foten në xhenet. Se kanë thonë la ilaha illallah. Kur ta shohin të dalë, të banë këto mosbesimtar, kur të shohin muslimanët duke dalë, kanë me thotë që fjalën në Kur'an, rubbama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Ati shmikon se ato musliman. Pak ama që shpotun. Këshire? Andaj njëri, fish këtu kur tani që ta jetë, mjafto që atë moment më nolë me thonë sinqerisht, nga loçka, nga thellësia e zemrës, la ilaha illallah. Do që kjo fjalë ka më shpotu. Jo rasisht, sa do më koni mirë, nëse nuk e iman, ka orë një gruj ka thënë ja Rasulullah, ka qenë një burë në fisin tonë, shumë bujar, shumë i mirë, vërtytat mira. Kuj ka venin? Ka thënë zjarë. Ja Rasulullah, ajtë jam. Ka bo. Po të di pse. Kur se ka kujtu me thanë, Rabbena këfirli jo me din, o Zot, më falë ditën e gjykimit. Se ka pranu Allahin si Zot. Imagjinar. Andaj na alhamdulillah musliman që falmi namaz, sa bo Zot mi falë gjunat. Natën e vorë. E kështu këshire, ti kuptojmi këto gjanet njerë. Kur ka rënë se si nuk e pranon Allah, ti e pranon, ti i thua subhane rabbi ala. Ti po. Ama ai apo s'ka qenë ai? Ja, fare s'ka qenë, s'ka. Asnjëherë kështu ka thonë i dërguar Allahut. Kur si ka thonë? Kur thas kur si ka thonë, nuk kupton, s'ka thonë më abe. Çfarë për ta në thimë që fal namaz ka më shputu një ditë. Por shumë shkoqe, se namazi përmbledh këtë gjona që kërkon jashtë namazit. Për shembull, namaz, këshire, namaz 5 ditë, paktën 5 me tërthu shahadetin, se në të shahud du të me përdej shahadetin. Ti 5 me tërthu shahadetin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu rasuluhu. Hiç edhe nëse nuk e thu jashtë namazeve, ti në start e thu. Salavatet, nëse nuk e thu hiç, fish namaz ka i thu, mjafton. Lutjen e babës, nëse nuk e bën para se më ro me flet, çavoj me fal nënën, nëse babën, nëse familjeve, ti namaz, Rabbani kfili wali walidej. Këti përmbledh. Nëse nuk dektosh ka kible me bodo, po ti çat namazit ti dërton ka kibla. Po thusi këtë komponent, ata na thujme, ai që fal namaz, ka shpotu ki njeri. I ka mbledh këtë ato që mund me ik gjatë ditës. Tash e kam të qenë. Ai që nuk e thot asnjëherë imanin, besimin në Allah, besimin në pejgamberëve, besimin në librave, besimin në ditën e gjykimit, caktimin dhe kaderin, ky njeri s'mundet, do me pas temelin. Janë do në listë ato kushtet, kriteret për përmush me marrë vizën, apo pa i plotsu s'munësht. Do tjera sa problem, ama duhet patjetër. E këto që janë patjetër, këto janë imani, tauhidi, shahadeti. E ke po, e vogël e më shpëton. E dini hadithin edhe që motivoj për shahadetin, që shpesh është me shqiptu këtë moton e tauhidit, se në ditën e kiametit ka me marrë Allahu një njeri, edhe kam i thonë, kam janë nxjerr për atina 99 regjistra. Një regjistër sa shesyni, imagjino syni se sa piktujt në univers atje në çosh dynjas, çast libri i madh, 99. E kam thënë shikoj këtu se këto vepra që i bën janë të regjistruar. Kur tani s'kim lexu këtë mëkat, këta synin, haramin, rrendën, grëshvetin, përgojimin, këtë çunum janë. Thot Allahu, mos kam bërë një padrejti, mos kam shënu diçka që s'ka qenë. Jo Zot, kur gjos pas. Këtë pas ke shënu. Madje ato që më kanë hik nga hatri, tash më kujtohen se me të vërtetë kanë bërë. Thot Allahu, i marr edhe hedh me një anë të vagës. Thot, a kitë një vepër të mirë që ke bë, ta marrim dhe ta afrohemi, ta peshojmë. Ky kur e mendon, edhe sot do më konë që kanë bërë mirë. Shi sa të këqija pas ta bë gabime. Natë, sa shesyni. Pa ka shansa diçka që kompenzon. Edhe ky det për menës. Kur gjë Zot. Këshir thot, nuk kam Zot. Allah thot, "Oj me laçet e mia, robi mos ka diçka?" Thot, "Po." E ka thonë shpesh shahadetin, la ilaha illallah, bitaka. E merat kartelen që është shunu la ilaha illallah. Këshire fjera la ilaha illallah regjistrohet në kartel, cili të rënjoftim. E merr dhe te vaga tjetër. Këme dhe vetën, shka i një mund kjo? Thot Allah, ne vendosmi, tregon vaga peshorja, pëso është peshorja? Kur e vendos kjo, këto që shken këtu, edhe hedhen kje. Thot, asë njëse nuk i mund fjallin Allahot. Musa i sajmë ka thonë, o Allah, ma thuj një fjallë që du më rallu për qerve. Ka thonë, thuj la ilaha illallah. Ka thonë Musa, o Zot, këtë fjallë këtë thuj, du dishka tjetër. Ja Musa, nuk ka sen fjallë majmi se fjallë la ilaha. Gjenit është kërru për këtë fjallën, gjenime për këtë fjallën, ura i siratet,
ardha e pejgamberëve, dërgimi i librave, ky univers të ndodh, frymare, vetëm për shkak të fjalës. Çfarë ditë që s'kamë pas në këtyr tokës, njerëz që nuk thonë la ilaha illallah, kiameti bëhet. A e dini këta? La taqumu sa'a hatta yaqulu Allah Allah. Fi riwaya la taqumu sa'a hatta yaqulu la ilaha illallah. Nuk bëhet kiameti përderisa në fytyrë tokës ka njerëz që thonë Allah Allah, transmetojmë la ilaha illallah. Kanë thënë dietar, në sajt të kësaj fjalës merr frymë ushqyet dhe mosbesimtari. Kur nuk ka as për ata mangër, bëhet kiameti. A di të kuptu? Çfarë peshë që nuk ja dimë në vlerën? Normal kjo fjalë ka kuptim, ka koncept, ka kushtet e veta, i ka kriteret e veta, duhet mos më aprish, ka gjëra që ka aprishën. A me çfarë vlera, a që do të thonë, pushtohet zemra, nuk ka zot, i ni, që meriton me drejtë të tokës për Allahut. I thënë këtë idhët e tokës, e pi nartë zri poshtë. A dhe që do të thonë kjo, të as babës nuk ja banë, që ki hak dhe i babës, nanës, patronit që të pagun, nuk ja banë ti mu për ullë, vetëm Allahut, e Allah këta e vlerëson, nuk ta hub, sa do që ki batë kësia, po kjo burnur është, që me batë i prej nartë, mu zri poshtë, e me thonë, Subhana Rabbi al-Ala, Subhana Rabbi al-Ala, i lartë madhruar i Allah, sa i madhje, që se ka bo, këshere, iblisi, jo rasish që kur robi ban sejde, nësë është duke lexu që është në hadith, është duke lexu Kur'an, edhe vjen ajeti sejdes, edhe e le Kur'anin, shkot ban sejde ka kibla, fillon iblisi me kajt, ka thënë pse kanë, thot urdhëru Ademit me bën sejde, unë thot nuk e bana unë, e meritova kanë zjarmin, ky po ban sejde. Tash i bjen pishmojt aba, si thot moroj loja, apo mbaroj më loja. E ne alhamdulillah kena frym, thuj marr, thuj para se merro me flet një dhëtar, ama sinqerisht. A e dini se ka hadith, çaj cili thot la ilaha illallah sinqerisht, e meriton shifatin e pejgamberit. Rasulullah ka me llobirat për tije. O ti para me llobirat dukesh në punë më shtin. Ai kam gjetë një njerëz të madh. Kjo shansa më shtin punë. Rasulullah, jo ti, a dukesh shot? Çka e ke thënë sinqerisht? Kështu që do punë janë të preme. Te imani, kundër të imanit, shirku, kufri, nuk ka kompromis. Të gjunaj tjera, ka... Ama, të shirku. Për ta rrujmi, gjithmonë i dërru Allah të bante lutje, o Zot, ruaj nga kufri, nga shirku. Jo rasti që ka ba. Se kjo të u kapitalin. Falimenton. Këtë tolerohen, mu të u kapitali. Që kjo është kapitali? Kapitali shahadeti, rrunë së sytë e balit. Allah në rrujt. Allah në rrujt. Shkurt, qka është shirkë? Pësë nëse i lutë është të mues, apo edhe nuk ka shirkë tjetër? Shkurt. Gjdo sen, qka i dedikohet pas Allahut, e cila është aja vlerë, apo adhurim, ekskluziv për Allahun, jep dikuna për pas Allahut, kjo është shirkë është. Qoft idhur, qoft melache, qoft gjim, qoft ja kushton dilit, anës, pushtetarve, vorit, tokës. Ama ajo që e dedikon, është adhurim ekskluziv për Allahun, të jep që tërkuna, kjo është shirkë. Sejda, është ekskluziv Allahut. Ti ban sejda kuna dilit, anës, pejgamberit, melaqës, gjinve, prindërve. Audhu billah. Therë kurban është ekskluziv. Se do vepra tjera nuk kuptohen se mund është me ndihmu këtina. Ama me therë kurban, për tu jam të therë kurban. Për gjinin, kjo është ekskluziv, kjo është shirk, nuk tolerohet. Ka disa gjëra që janë pak se dyshim. Ata që janë të pastër, ata të qirtëra, që kuptohet se kjo adhurim i dedikohet vetëm Allahut, mirë po ti ja orientohet që të kuna, kjo quhet ortak, shirk Allahut. Normal dhe kjo dallohet, ka shirk i madh, ka shirk i vogël, ka shirk i msheft. Nuk janë shpjeguar për shembull ku ka shansa njeriu edhe ja për Allahun, mirë po ka qef, nuk ka pjesëmas edhe dikuna tjetër. Për shembull, kena përmend quhet e msheft, shirku i msheft, që është më i msheft se nata në gurin e zi ku bubreci lëviz. Para blaj, çka msheft, që në tërën e zi, se kur gjo. A shë gurin jo, po bubrecin jo, po hapat jo, që shem sheft, je duke fal namaz për hir të Allahu xhaleshanu. Mi pa duke fal namaz gjatë namazit, vjen dikun edhe fillon ti me zbukuru, me aqenis rukun sejdën, pse filon është duke të pa tyje. Këtë rast i bële për Allah, po edhe do me shoshru me që të kanë. Allah nuk e pranon, e pja që tërkuna. Nuk ka nevojë Allah, këtu nuk, ose i posë për këtyve, nuk i do këto gjana. Gjana tjera shka dusht, po, ma mirë thuj, valla kam bo gabime nepsh, shkova mas epshet, mas pasionit, folet se ti i do tje. Ama këta, fillim, këtira, tash,
edhe t'ja për këtina, të zbikuraj. Vetëm se kjo është shirk i msheft, kjo është rrezik shirk. E na do të me luftu këta. Gjithmonë, përpiqemi dhe mundohemi të luftojmë që mos me rase ngratë e rrezikshme kjo. Kjo si pika e shkurtë apo çdo vepër dhe adhurim dhe ibadet që është ekskluzive për Allahun, ja dedikon dhe ja kushton çetërkuna pas Allahut, është gjinë, është njeri, është djedh, është anë, është melaçe, është njerëzi, është kritar, është epsh, kjo konsiderohet shirk dhe Allah nuk e fal. Inna Allah harrama, Allah e ka bë haram xhenetin atij njeriu i cili bën shirk. Ajetet janë të shumta që flasin në këtë pikë. Allahu na ruaj nga shirki. I rastisht një prej dhikreve i dërguar Allah ka bë nga lutjet e sabat mramës, o Allah, kërkojmë mbrojtjet e Ti nga shirku që e di dhe që s'e di. Ka shumë se nuk e di ti. Dhe jo rastisht në mbrëmje i kënojmë këtë lutjet edhe kulu vallahin, feleki nasën edhe kulja lë kafirun. Është adini se për sunetet para se me flet, me kënu dhe kulja lë kafirun. Kush e këndon, thot pejgamberi, ky njeri është distancu dhe prej dyftërsisë edhe prej shirkut, se kjo sure sikur se ti të bën marrëveshje me Allahun, kulja lë kafirun, o ju mosbesimtar, la abudu ma ta'budun, unë nuk adhuroj ata që ju adhuroni. As ju nuk adhuron ata që adhuron. Që tash, nasha gjatë ditës ki bënë sen, ti këta e përmbyll natën me këta. Qëre? E përmbyll, o Zot, unë jam valanda për marrëveshjet tone, unë nuk adhuroj me ata që adhurojnë tjerët. Lekum dinukum walidin, ju manet juve, unë mbaj temën. Pse thuk ta mbrëmje? Se bëma ki bëna një rëshitje. E përmbyll me këto sure, kul huwallahu ahad, Allahu samad. 1/3 e tauhidit. Të kule dhe karë, 1/3 e Kuranit se përmbon të uhidat e mrena. Edhe shumë të tjera të cilët përmbojnë besim të pastër. Sajdul istighfar, zotëria istighfarit që është Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika mastata'tu wa a'udhu bika min sharri ma sana'tu. Që është kjo lutja. Kush e thot këta? Edhe ndron një çat moment. Ky shkon me iman të pastër, me në të shpit pastër. Po nëse thon sa ba ndron një, shkon. Pse kjo më përbon vetë, çka? Se ti je falendrues minjos ndaj nimeve të Allahut, po ti te ku edhe pranon gabimet që bën gjatë ditës. Nuk e kryesh, po Zot unë bëj gabime. Bën vaki dhe gabime trashanike, gafat mëdha, nuk e di njëri jam i dopt. Qëre? I dopt jam o Zot. Se Allah do të më manifestuo ato atributet e veta, faljet, bujarie, ç'ka më bë? Përdesa njerëzit nuk gabojnë. Po dhe dyta me këthi njerin e sens, ti gabon, ti ke nevoj për një patron, për Allahën e madhëruar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. U kryke, ha? Po, që ke ka organizu? Po, më në përmena Abdullah Gjedana i kuri plakje. Ka thënë më pastirë njerë, më unë e kisha shku për qësi, për të njëtë. Edhe se jam tash pejgamber, edhe pse ajo është, nuk janë musliman ato, mi pa ftojnë për vlerat të mira, projekte të mira. Po, që është njëti.